Del dhe del e fol i jongra jungra, ky kryeministër duhet t'i bëjë një vizitë. Unë që di populli anë nga, nga jug në veri. Shko në jug, më të morë në jug, që janë perla investimet e fshatit më të morë. Kemi pa në për televizor, po përgjakën fshatarët e jugut që do të morë ujt. Dil këni ka ne përgjakën njerëzit do të morë ujt. Ora, on të rrezik, son të rrezik. Kitë me rujt, thot vdis. Bëjt pikën të helmosën, janë helmos gjysma e njerëzve në spital, u s'e kom pa. Kjo lloj qeverie nuk ka qenë dhe në kohë të Nemsës. Po mi ma i erdhi këtu, pse s'ja tha këto llafe? Kur Ja erdhi? kemi thonë, Te i ke dalë Ramës, ja i ke kam thënë? dalë Ramës 1 milion herë, i kam dalë Lefteralës, i kam dalë atij Lavdrim Krashi që që deputet, dua tapin. Këto s'kan tokat e babës, s'kemi tapi. Po mi më vlla, si u lanë ju të majta të djathtë pa tapi? 34 vite. Pyta, sepse ka një strategji ki. Nuk ta jep tapin si do të ta morë. Kjo është strategjia e këtij. Pra po thua të duan me ju marr tokën. Po, do ta bëj tokën kultivime, i fteket bën një hidrocentral, i fteket tu të bëj një liqen, atje poshtë do të bëj një skavic, kjo është çmend. Pra ne i bëj thirrje popullit veri e jug. Lindje e perëndim. Ngre vlla se po na shkul prej treve tonave.